Ndër të kapurit në Gratskën e hetimeve ndaj Rusisë janë ish këshilltari i sigurisë kombëtare Michael Flynn, ish kreu fushatës elektorale Trump Paul Manafort, si dhe ish avokati personal i presidentit Michael Cohen. Por presidenti Trump e ka hedhur poshtë vazhdimisht hetimin duke i quajtur gjuhët i shtrigash. Nuk pati asnjë lloj bashkëpunimi të fshehtë, nuk ka patur kurrë. Gjëja e fundit që do të doja do të ishte ndihmë nga Rusia gjatë fushatës. Pasi të përfundoi hetimin, prokurori posaçëm Robert Mueller do t'i paraqesë një raport prokurorit të ri të përgjithshëm William Barr. Presidenti Trump thotë se zoti Barr do të vendosë se cila pjesë e raportit do t'i bëhet e ditur Kongresit dhe popullit amerikan. Do të jetë krejtësisht në gjykimin e prokurorit të ri të përgjithshëm. Ai është një burr i jashtëzakonshëm, një person i jashtëzakonshëm që respekton vërtet vendin dhe departamentin e drejtësisë, kështu që do të jetë krejtësisht në dorën e tij. Gjatë seancës dëgjimore për konfirmimin e tij në detyrë, zoti Barr u pyet rreth raportit prokurorit Mueller nga senatorja demokrate Dianne Feinstein. Will you commit to making any report Mueller produces? A zotojeni se raportin që do të paraqesë prokurori Mueller në përfundim të hetimeve do ta bëni të disponueshëm për Kongresin dhe për publikun? Available to Congress and to the public. As I said in my statement, I am going to make as much information. Siç kam deklaruar, do të vendos në dispozicion informacionin e mundshëm në bazë të rregullave për hetimet e posaçme. Special counsel regulations. Me gjithë ngritjen e akuzave dhe vetë deklarimin e fajtorëve gjatë hetimeve për Rusinë, amerikanët do të presin nga prokurori Mueller përgjigje për pyetjet që gjenden në zemër të hetimit. Whether there was a connection between the campaign? A pati lidhje mes fushatës Trump dhe aktivitetit të Rusisë? Pyetja e dytë është nëse vetë presidenti Trump si individ pati ndonjë lidhje. Një tjetër pikpyetje është nëse presidenti Trump u përpoq të pengojë drejtësinë për hetimin ndaj Rusisë. It's getting closer and closer and closer. Po i afrohet gjithnjë më shumë presidentit dhe mendoj se në mendjen e të gjithëve është pyetja nëse do ta prek vet presidentin. Pasojat ligjore dhe politike të raportit për presidentin Trump mund të jenë të jashtëzakonshme. If it's very damaging for the president, all bets are off. Është shumë dëmtuese për presidentin pasi çdo gjë mund të ndodhë, por nëse do t'i shëmbëllojë asaj çfarë kemi parë deri tani, ndoshta të dyja palët do të gjejnë disi ngushëllim për ato çfarë besojnë. Feeling some comfort in what they already believe. Spekulimet për raportin e prokurorit Mueller po zihen prej muajsh dhe vendi do të mirëprisë një konkluzion faktik. Probably the best advice is don't pay attention to anything that pundits say because ndoshta këshilla më e mirë është mos t'i kushtohet vëmendje ekspertëve që flasin, pasi njerëzit që janë në DNI nuk po flasin, ndërkohë që flasin ata që nuk dinë gjë. People who are talking don't know. Po shtohen kështu pritshmëritë për një raport që ka gjasa të kenë ndikim të thellë jo vetëm tek presidenti Trump, por edhe për të gjithë vendin.